po bëjnë pastrimin e shtratit e lumit Krena. Për kundërreshjeve të shiut, të rinjët të komunës të Gjakovës, së bashku me pontorët e kompanisë rajonale të mbeturinave Çabrati, morën iniciativën që të largojnë nga lumi qytetit tonë mbeturina të cilat qytetarët e pandërgjeshëm i kanë hedhur. Me këtë iniciativë, komuna Gjakovës ju bashkua fushatës të pastrojmë drinin që na bashkon në Gjakovë. Sipas koordinatorit të organizatës Qendra Rinore Arbër Gjara, problematika mbetjeve urbane përgjatë lumit Drin është tema kryesore e fushatës. Po, faktikisht kjo si fushat, e cila quhet ta pastrojmë drinin që na bashkon Gjakovë, është fushat në kuadër të projektit Kresida, projekti i organizatës GO2 me financim të Agjencionit për Mbrojtje të Ambientit të Amerikës. Faktikisht si fushat ka filluar në 4 komuna, është në Gjakovë, Istog prej Kosovës edhe Kuks Dibër prej Shqipnisë. Kjo fushat edhe sot po vazhdon me pjesëmarrjen e 33-ve nga komuna e Gjakovës, cilët siç po shihni po bojnë edhe pastrimin anësorëve të lumit Krena. Punëtorët e KRM Çabratit shprehen gatishmërinë që të largojnë mbeturinat nga lumi Krena. Aksion ky i cili bëhet shpesh herë nga ana e tyre. Kjo iniciativë u prit edhe nga të rinjët, ku disa prej tyre thanë që për herë të parë po bëjnë një gjë të tillë. Të është hera parë domethënë që marrin pjesë në këtë fushat, edhe është shumë e vlefshme se duhet mi majtë sa ma pastër qytetin tonë, edhe është edhe e vlefshme edhe për shëndetin e njerëzve edhe mi mbajtë sa ma bukur. Pastrimin i lumit Krena fillua nga ura e Islambegut për të vazhduar deri tek ura Atalisë. Kështu përmes kësaj iniciative u tregua që lumi që kalon përmes qytetit tonë meriton një ambient dhe pamje më të mirë. Fushata ta pastrojmë drinin që na bashkon në Gjakovë zhvillohet në kuadër të projektit Kredisa dhe është mbështetur nga Agjencia Amerikane e Mjedisit EPA.